Për të biseduar më gjerë për çështjen e veriut dhe përpjekjet e qeverisë së Kosovës për zgjidhjen e saj, kemi sot të ftuar në studio kryetarin e Parlamentit të Kosovës, Jakub Krasniqi. Zoti Krasniqi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Zoti Krasniqi, zyra e re e krijuar për veriun, çfarë parasheh, si do ta ndihmojë gjendjen në veriun e tensionuar? Kjo zyre ka qenë, do të thotë, në një mënyrë e planifikuar edhe më herët në kuadër të dokumentit gjithëpërfshirës presidentit Ahtisari, që edhe pjesa veriore e qytetit Mitrovicës ta ketë një komunë, pastaj ta ketë edhe një këshill të përbashkët, ose një bord të përbashkët për të udhëhequr qytetin e Mitrovicës në shërbim të gjithë qytetarëve. Megjithatë, ato përpjekjet nuk kanë rezultuar suksesshëm. Më vonë është punuar në drejtim të përgatitjes së një grupi njerëzish që do të merren me këtë çështje dhe së fundi këtë vit qeveria e Kosovës në bashkëpunim me ICO-n ka shpallur konkursin për një zyrë ekzekutive e cila ka për qëllim që të përgatitë zgjedhjet e reja lokale për atë pjesë. Dhe tani kemi zyrtaren e parë e cila do të merret me përgatitjen e një administrate e cila do të jetë në shërbim të qytetarëve të asaj pjese dhe shpresojmë që edhe kjo zyre, po edhe gjithë qytetarët serbë të kësaj pjese të Kosovës do të nxjerrin mësimin e nevojshëm nga komunat e reja serbe në pjesë tjera të Kosovës, se i kemi gjithsej 5 komuna, dhe të cilat kanë marrë zgjedhjet e lira, kanë drejtuesit e vet dhe janë në integrim të mirë në jetën institucionale dhe publike. Po shpresojmë që edhe pjesa veriore do të shfrytëzojnë të drejtat që i jep Kushtetuta e Kosovës, të shfrytëzojnë të drejtat që dalin ose burojnë nga dokumentet gjithëpërfshirës si presidenti Ahtisari dhe më në fund edhe serbët e kësaj pjese të Kosovës do të bëhen pjesë integruese e jetës institucionale dhe publike në Kosovë. Qëllimi është që të vendoset një komunikim më drejt pas drejt me qytetarët serbë dhe ne mendojmë që qytetarët serbë duhet të shfrytëzojnë të drejtat që burojnë nga dokumentet gjithëpërfshirës dhe nga Kushtetuta e Kosovës, por dhe nga ligjet që kemi miratuar në Kuvendin e Kosovës që janë në shërbim të drejtave dhe lirive të gjithë komuniteteve dhe në mënyrë veçantë në këtë rast po flasim për komunitetet serb të pjesës veriore të Kosovës. A mendoni se veriu duhet të jetë pjesë e dialogut Prishtinë-Beograd apo duhet të jetë një formë tjetër dialogu, një dialog i ri pra që duhet rinis për këtë çështje? Realisht, ne mendojmë që dialogu Prishtinë-Beograd për çështjen politike ka përfunduar. Tani është interesi i gjithë politikës në Kosovë që të vendosin një komunikim i ri me qytetarët serbë të asaj pjese dhe është për një dialog të ri. Një dialog të ri, se të fundit ne duhet dialogojmë me qytetarët jo vetëm të asaj pjese, por institucionet e Kosovës kanë për përgjegjësi të vendosin dialog me gjithë qytetarët. Natyrisht këtë rast ne po flasim për një pjesë të caktuar dhe oferta jonë që buron nga dokumentet gjithëpërfshirës dhe që është pjesë e Kushtetutës dhe ligjeve që kemi miratuar në Kuvend është oferta standardeve më të lartë që një vend ju ofron komunitetet pakisë në përgjithësi e në këtë rast komunitetet serbë në veçantë. Megjithatë, Bashkimi Evropian po përpiqet të rinisë dialogu Prishtinë-Beograd. A jeni ju të përgatitur për rifillimin e dialogu? Ne mendojmë që ne çmojmë dhe vlerësojmë rolin e Bashkimit Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara në procesin e bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit. Ne jemi të bindur që gjatë një viti janë arritur disa marrëveshje. Beogradi duhet të realizon këto marrëveshje dhe këtë ndikim duhet ta bën Brukseli me Beogradin, pasi Brukseli ishte mbikëqyrësi këtyre bisedimeve, mbikëqyrësi këtyre marrëveshjeve të arritura. Ne jemi që këto marrëveshje të realizohen. Me realizimin e këtyre marrëveshje natyrisht ne do të vazhdojmë me marrëveshje të tjera. Me Serbinë jemi 2 vende fëqinj dhe si 2 vende fëqinj natyrisht që duhet të bisedojmë. Kemi shumë çështje të pazgjidhura dhe të cilat duhet të zgjidhen dhe të cilat çështje janë në interes të gjithë qytetarëve. Edhe qytetarëve serbë që jetojnë në pjesën veriore të Kosovës dhe për në gjithë Kosovën dhe për qytetarët shqiptarë që jetojnë
në Serbi, në mënyrë veçantë në luginën e Preshevës dhe në Bujanovës në Medvegjë. Do thotë është përpjekja për të vendosur një komunikim mes dhe për ngrit kualitetin e jetës për gjithë qytetarët. Tani me ardhin në pushtet të zotit Tomislav Nikolić si president i Serbisë, i cili njihet me qëndrimet e tij radikale ndaj Kosovës, a prisni të ketë një bashkëpunim të drejt për drejt me Beogradin? Ose si do të jetë ky bashkëpunim? Realisht ndoshta është herët të flasim për bashkëpunim pas zgjedhjeve të reja serbe dhe pas zgjedhjes së Nikolićit për president. Dihet që Nikolići vjen nga grupet radikale në politikën serbe. Megjithatë, ai në deklaratat e fundit që ka pasur në Bruxelles ka deklaruar se do t'i njeh marrëveshjet që janë arritur në Bruxelles mes Prishtinës dhe Beogradit, dhe nëse edhe Nikolići vazhdon të ndjek rrugën e integrimeve në Bashkimin Evropian, neve nuk na pengon një Serbi evropiane, por na pengon një Serbi e cila premton dhe nuk realizon. Ne dëshirojmë që premtimet e palës serbe të shohen të realizuara për të vazhduar bisedimet për çështjet që janë të interesit të përbashkët. Gjykata kushtetuese e Kosovës aktualisht po rishqyrton disa ndryshime që do t'i bëhen kushtetutës, midis tyre dhe çështja e mandatit të presidentes. Si e shikoni ju këtë çështje? Realisht gjykata kushtetuese para pak kohësh ka kthyer pozitivisht amandamentet që janë bërë për heqjen e nikqyrës së pavarësisë. Tani është në procedurë të shqyrtimit të amandamentet që kanë të bëjnë me zgjedhjen e presidentit të Kosovës. Ne presim që kjo gjykatë ta jap mendimin e vet. Dihet se ndryshimet kushtetuese për zgjedhjen e presidentit kanë dalë nga një marrëveshje që ka ekzistuar pas zgjedhjeve të vitit 2010 mes subjekte politike të pozitës dhe opozitës, dhe në kuvend është miratuar një rezolut e cila ka paraparë se si do të rrjedhë çështja në amandamentimin e kushtetutës për ndryshimin e asaj pjesë që ka të bëjë me zgjedhjen e presidentit. Dhe ne presim përgjigjen nga gjykata kushtetuese e Kosovës. Ditët e fundit në Kosovë ndodhi një vdekje e rëndë. Kryetari i Agjencisë së Privatizimeve të Kosovës, zoti Hasanaj, ju menjëherë u shprehet se kjo çështje do të hetohet deri në fund. Si ka ecur ky proces? Po, ky proces do të thotë është në fazën fillestare të tij. Mjekësia ka dhënë mendimin e vet për këtë çështje. Tani këtë procedura është të prokuroria dhe të sistemi i drejtësisë. Ne presim që edhe sistemi i drejtësisë ta thotë fjalën e vet, duke u bazuar në të arriturat që jep profesioni i caktuar për në rastin e caktuar. Neve na vije keq që vërtet një kuadër i mirë i Kosovës ka përfunduar jetën e vet kështu siç ka përfunduar, por janë organet e drejtësisë ato që do të përcaktojnë çka ka ndodhur, si ka ndodhur, si ka shkuar kjo çështje. Ne jemi të interesuar që ta dimë të vërtetën në lidhje me këtë rast mjaft të dhëmshëm. Brenda partisë tuaj ka nisur tashmë procesi i zgjedhjeve. Për juve është thënë se jeni një nga ato udhëheqës të kësaj partie, një nga elementet kryesorë të kësaj partie që jeni për të bërë disa ndryshime. Cili do të ishte komenti juaj? Jo, ne realisht tani veç jemi në një procedurë që do të shkojmë drejt zgjedhjeve në parti, zgjedhjet për shkak të punëve të shumta që kemi si parti në institucionet e Kosovës, përgjithësi që kemi në proceset që po i kalon Kosova, i kem lënë për në vjesht. Natyrisht unë jam i thari asaj që në shoqërinë në Kosovë, po në shoqërinë shqiptare në përgjithësi, të ketë një zhvillim më të hapshëm të demokracisë dhe do të ketë një respektim të procedurat demokratike për cilat partitë politike merren vesh. Zoti Krasniqi, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit për juve.